Arti Nozi, humbje madhe ndahet nga jeta regjizori njohur, krijoi video muzikore të këngëve të famshme. Brooke Cowers, e cili ishte regjizori videoklipit për hitin klasik të Queen's Bohemian Rhapsody, ka ndruar jetë në moshën 82 vjeç. Regjisori dhe producenti britanik, fituesi çmimeve Emmy dhe Grammy, ka punuar gjithashtu në videot më speciale live për Michael Jackson dhe Rolling Stone. Familja e tij ka shkruar në Facebook se ai gjithmonë ka sjell entuziazëm, energji, pasion dhe gëzim të pakufishëm në punën e tij. Videoja Bohemian Rhapsody shfaqet në mënyrë të famshme katër anëtarët e grupit me fytyrat e tyre në një formacion diamanti. Kënga e pikë është kënga e tretë me shiturë të gjitha kohërave në Mbretërinë e Bashkuar, pasi kryesoi listat e Mbretërisë së Bashkuar për 9 javë në vitin 1975 dhe u kthye në numrin 1 në vitin 1991 pas vdekjes së këngëtarit Fred Mercury. Sipas bateristit të grupit, pamjet vizuale të Govers ndihmuan në krijimin e videos së parë për të që do të përdorej si një inspirim i suksesshëm për të tjerët. Video mori vetëm 3 orë për t'u xhiruar dhe kushtoi vetëm 3500 pound për t'u realizuar. Ishte videoklipi i parë që u transmetua në Top of the Pops dhe bëri që shumë të tjerë të filmoheshin duke vendosur standardin që artistët të ndiqnin. Ai cili dikur zbuloi se kishte marrë $590 për këtë punë, i tha Daily Mail në vitin 2018. Kjo ndryshoi mënyrën se si perceptoi muzika. Të gjithë po bëni video dhe grupet po shihnin se shitjet e tyre dhe pozicionet e tyre në skemat riteshin nëse videot e tyre ishin të mira. Ai u votua si videoklipi më i mirë muzikor në Mbretërinë e Bashkuar në një anketë të adhuruesve të muzikës publikuar në vitin 2007 dhe më shumë se një dekadë më vonë ai ishte ende duke arritur sukses duke u bërë video muzikore me vjetër që ka arritur 1 miliard shikime në YouTube. Familja e tij tha se ai vdiq të dielën në Santa Monica, Kaliforni, pas komplikimeve nga një infeksion akut respirator. Ai adhurohej dhe duhej nga ekipet me të cilat punonte dhe ishte i njohur gjerësisht për bujarinë e tij si koleg, duke i inkurajuar dhe promovuar vazhdimisht njerëzit e talentuar në ekipin e tij, shtuan ata, i qeshur, i ndershëm dhe mrekullisht i sinqert. Ai do të mbahet mend në histori të panumërta legjendare që do ta mbajnë gjallë shpirtin e tij simpatik për shumë vite në vim. Ai ishte gjithmonë më i lumtur në dhomën e kontrollit në një varg në Bahamas dhe sigurisht në shtëpi me qend, miq dhe familjen. Ai e filloi karrierën e tij në BBC si tërheqës kablor, kameraman dhe menaxher prodhimi, përpara se të merrte role regjisor.